bombardiert werden. Wir sind in der Hand, sie kommen geschloren. Und schon sagt, stopp! Stopp mal! Wow! Pikët janë në dorën time dhe vendos unë ku t'ja jap. Ti themi mbrëma shqiptarëve se do në mskenë si të tërbuar. Mbrëma gjithë. O zot, si që shini të shumë miqë rëmuja, fillon shumë më përpara se t'jemi në skenë me dy kapitenet e mi të çmendur, shumë më përpara se t'jemi në ekranin e të gjithë shqiptarëve në Shiko Kush Lua në Top Channel. Qa përbënin më? Flori, 100 pikë janë. Luana, sa e mirë që je, moj. I kam për lojën, 100 pikë janë. Po pse, për ne për këtë duam për shpinë. A ka mundësi të më shihni mua kur flas, mua këtu? Ti po çofim. Jo pikët. Çu bëm habit pazari këtu. Duhet silleni ju rreth me, jo unë rreth jush. Ah, po ti thuaj. Ne rreth te. Po ti thuaj pra. Ne rrezullon kemi si. Ha. Po shumë e të që të digët. O lale, më thuj Luana, në rrasë që të digët. Zot, iman, që e shkruaj, qëfar të unë e qëfar bëni ju? Po ja, ti thuaj, shive dhe shkruaj, do të qofës shkruaj shna. Tani, a mund të bëjmë pak serioza që na? Aha, serios, po ti folë më dha, se s'po mërshin vesh apo kërkoja ti tani. E, për ne, për një që pikë kapim kulmin e seriositet dhe i bëjmë zborë kësaj. Jam shumë kurioza të di si e keni seriositet në një dy, ju do t'jeni shumë karagjoza duke qenë serioza. Ja, shive dhe shkruaj. Shue keni? Shue kam, gati shikoj të shimë. Atyre, përshëndetin të ruat e shikojë se mirë se këri ardhur në edicionin informativ të Shiko Kush Lua në me njërë sigla e lajmeve në basë orkësit. Po qërë po bëni? Me që deshe seriosisht, apëm seriosisht. Në këtë edicion do zbulojmë të reja nga vëndi dhe bota, pra e juftojmë të ndishtin dhe të qëndronin në valet tona. Atyre... Atyre... Le të kalojmë me njerë në lidhjen direkte me korespondentët tonë në terenet cila është sigurisht Flori, po mirëmbrëma. Mirëmbrëma Luana, fjalla për ty. Ua! Po, unë të identifitoj! Mirëmbrëma, duke që situata aktuale e lojrave ka kryuar polemikat të shumë të në vënd, priten përplasjet të reja të cilat do të zbulohen pas prezentimit të kandidatëve në studio, duke që javë pas jave janë zeur gjakrat mes dy kareve në studio, duke kaluar debatin në zonat zeta. Po i galu i fjallin kolegve më falni, për të njohur me kabinetin e tyre, presja është e madhe për të mësuar se si janë pozicionuar të individ dhe se si do t'jetë zhvillime më teshëm mes hapjes e negociatave midi skuadrës së kuqe dhe asaj blu. Ka që përshton të falimderi. Jo, prita, jo, i minut, dhe më florë, aja se maron të unë. Të ndëruar të leshikuese, ky ishte edicion informativ në natë në mirë dhe mirë pafshim nga urej. Usta kam atë urej. Pozicionohemi, vjen, pikët i mbajnë unë, dhe ja japë orkestrës. Atëre, skuadra ku gjësë do bëhet nomi, kjo është sigurt. Tani, i kemi gati, një sekundë, bëj prezentimin. Në skuadrën ti me sot kemi Onat, Samantha Caravella dhe David Gerao. Sytë nga skuadra blu. Skuadra blu, sa e që i vinë shok fiton, edhe unë sot do fitoj. Dhe më dhënë, të karë një shok? Pa, më karë një shok, sigurisht. Jepi njerë. Emi shok që të veqen. I pari, unë sigurisht do të prezentojnë ndrysha, i është Arkimet Lusha, se si them do të stresi, por prapë stresin e minë artistik. Ose ndryshe Kedi. Po, Leonora Polos ka yli tjetër. Rovena Dilo me cunat e vetë, me të bitë e vetë, hitë me dhe roa! Një sekundë! Tani, ju lutëm gjenat e mitë! Për erë të parë, në Shiko Kush Luan, ju jeni një në tre, Rovena? Po, si e të shantot. Po, pritë se janë dhe të të tjetë. Se të farë tashën një në tre, sa bukër sotë. Në e pini balsam dhe neve këte ise. Më falë, do vide stresi me shokët e vetë, pa pritë se po vina rrugë, sa tërë vetë asë. A jeni në gusht atje? A jeni mirë? A jeni dratuar? Jemi mirë, jemi mirë. O Flori po... Po pra qikësi me hile tashi? Tashi ajdi njëri të nga ne? Një përgjithi do jetë. Urdra? Ju luani, po pra një personi vetëm.
Ne kokën një... lajmë, fund fare, shampo, janë një person i vetëm. Na duhet dhe neve qik balsam, pra me... Sa tjetër, në qo se nuk u lajt mirë koka, Devis, batutën tënde dhe janë isim me shiko kushtuan zyrtarisht. Ajo është. Ajo është, Fifi dhe orkestra, ju duhet bëjni hapje në emisionit shiko kushtuan dhe jemi gati për lojë. Pikët nuk ishen vetëm për të bërë hapjen ton fantastike, por janë edhe pse se në një moment të caktuar të emisionit sonte, do të ketë mundësi për të fituar 100 pik nëse bëni një improvizim do njëri nga ju këtu. E zbulojmë vetëm më vonë. Po le 100 pikët për momentin dhe duat kalojmë njëherë tek loja e parë. Ju lutem balerinat në mes të skenës me Duarte. Fitje, sepse loja e parë, jeni bërë shumë bukra. Loja e parë funksionon me të kënduar. Rovena, tu kemi, do më thënë, do dheja 6 këngëtarë, se jam suar që kam 6 tëftuar, por në të rast kam 8 këngëtarë në skenë. Është e pa mundur, mos kemi një loj me të kënduar. Loja me Helium ka funksionuar shumë, me keni kërkuar shumë dashërmisht ai pojëcori që bëjon të Instagrami im, dhe keni kërkuar sërishë që e kemi sjellë për ju. Si funksionon Kedi, mos pyet fare Rezin, t'ju a shpjegoj unë, e keni në karton të shkruar këngën që duhet këndoni. Se cili nga ju do hapi të lumbacat, si fillim Rezit e Florit të më bashkohen, sepse si që zakonisht ju keni një duet, ju luta në mes të skenës. Shkruaj, batuta që ju bë sot, do shini i kapitenët dhe pasaj do shikoni se çfarë do bëni. E pas kemi të bukur. Që le unë bashkë. Je ti pari. Ja nisë. A kemi të njëjtën, apo pra? Po do e se këndojmë do të një kosisht. Këngën e keni duet. Tre, dy, një, nisë janë. Nisë janë. Dhe duemi si motra një dashuri. Po, Samant. Dito që ne suemi ditotra. Listi. Randa Libova me duet me... Dito që ne duemi si shotra. Një sharë dhipo nga tre kjetër të rohëm. Këntarë, dito që ne. Dito që ne. E ka gjithë. Randa Libova. Nuk e keni fituar për spikshin, më vjen kej shumë, sepse titulli këngës nuk është dyshoqene. E fkaristo. Se i është titulli këngës, e diti kush? Po mirë, gjithë nuk këngëtare, dhe për... Këngëtare në gjithë, po më duhet dhe titulli këngës, duhet i sa. Jo, vaj, jo, s'ka një erës të jo, nuk mund të themi të rinë gjithë ditën këtu. Po, më thuaj. Roven, ajo duhet jetë kushkoj val a i djarë. Bravo! Po duhet kemi autorin, jo këngëtarët, besoj, Agim Krajkën, sepse kënga është Agim Krajkës. Po, qartë, flasim për... 5 pikë merituara për skuadrën plusit e njështë. Kedi, janisi me ty? Janisi. Janisi me ty, këngën që ke i nje. Paka shumë. Paka shumë, po. Ok, të lutem të lumbacin dhe jemi gati të dëgjojmë. Hale, mu. Edhe nga fëndi mund të aluajmë. Ok. Kulcan të gati. Jepi. Jepi. Lagë, vati. Vati të turis. Vati të turis. Po, jo, po, jo, ti e në dzove. Ku e në dzove, mori? Jo, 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 jo. Va, a i tha va. Va. A ti bëjmë bërë, a ti bëjmë bërë. Vajco, vajco, sa ta vajco, vajco. Ile, ile, ile. Ile, ile, ile. Vajco, ile, ile. Vajco, ile, ile. Vajco, ile, ile. Autorin. Stresi ishte kështum. Jo, jo, nuk e, më fokusoni ju lutem në fityr, stresi ishte kështum, apo në mua. Jo, jo, nuk e... Nuk e ka lexuar. Ose me sy. Nuk quhet. Po stresi faleminderit shumë, po zgjënohu. Do të bëjmë më ndal. Samant, nga vendi. Nga vendi. Okej. Lëvizim shumë.
Dhe, keni parasysh, meqense ju jeni afër me njëri tjetrin dhe titull i keni të shkruar, është skuadra kundështare që duhet të gjej. Ua, Luana, pa sa prej flokët, bravo, Luana. Shumë bukur, i duhet të kite për Luana që ka prej flokët. Sa ma, pjetë. Ini dhe qenin tim moj që ne dalë dalë se mos me... Gjire, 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 Moment, pulsanti moment. Nuk e kuptoni që titujt i keni të shkruar dhe ja lexoni njëri tjetrit. Unë se kam lexuar Samantha se vlla. Jo ti je në rregull po. Dy tuaj tjetër. Ti ke lexuar dhe ti flon drejt për tjetën gjë. Ja lexove dhe Matheja. Ja tregova atyre. Po mirë, quhet kjo ku pa dashje unë tregoj atyre. I bëra autogol. Që ju keni vëmendje mos bëni sërish autogol. Leonor. Bëni gati të lumbacat ju lutem sepse radha ju vjen shumë shpejt. Ndihmoj Lali, ha. Ai më është shpunzu. Ma bëj shumë atë. Për e këtu, Luana, po? Nga ty, po, të lutem. Vëmëndje. Ti fi shumë, se nuk do të bën efekt. Jo, ti e frume. Ta cjell krush djem të Prishtines, lautar pri duga gjini, një duva këtë sjerë me jahore. Levina Qeno. Bravo, shumë mirë, Flora, ke gjetur jetë i madhë. Rezi një sekundë gjëtësi. Unë ka vendosë të piti gjithë të lëmbatës. Leonora, a mund të me t'i gjoni? Po, pa tjetër. A mund të me t'i gjoni? Pa tjetër, jemi në dispozion të në. Sa të duan të kire, qëtë ajo, apo dhe të zonë fare. Rezi! Një duan të kire për Luana, që ka qëtë në vlasët. Në asë të të Rezi, po e duan një dojë nga bim. A ka mundësi të mbëllë shkojnë? A ka mundësi të mbëllë shkojnë? A o... Për i ke për ide? Okej, keni më? Vima të mbëllë, ja, bërë. Lojen po e luan i gabim. Jo skuadra juaj, nuk duhet të gjej skuadrën tuaj. E themi nga që adhurojmë këngët. Mos e thoni, mos e bëni autogol, për ja kajton i pikët atyre. Dakor, okej? Dakor. Onat! Falja, a më jo në me bëni pytja? Pa. A bën me improvizu për shembull vin melodike me bën ndrysh apo siç është në këngë? Po siç është i këngës, ku e marrë? Ti nuk e një vjen melodike apo jo? Po i kje, fjalë po vonë. Ma jep mua atë, ma jep mua atë ka tabelë. Nëse donit? Ma jep mua, ma jep mua. Ma jep mua atë. Ja u them unë. Jo, pi uaj. Tuman kuqe, moj dhe... Tuman kuqe! Tuman kuqe! Tuman kuqe! E këndon... Këndon popullore të shame! Jo, jo, pritit! Bravo, Rovena! Okej, grupi musketierë, se nuk di si t'ju quaj të treve për njerë. Cinderella. Cinderella. Kërkoj falje për gabimin. Cinderella dhe dy prinsit. Cinderella me dy musketierë. Me dy musketierë. Cinderella dhe dy musketierë të zaj. Ju lutem këngën një zërë. Ata njuja të burime, ti moj buskara e filja ime. Ata ka të burime, ata ka të burime, ata ka të burime. Jo, jo, së shë ka të burime. Ata ka të burime, zëkon së të gjej. Iri në qira, së në qira. Jo, së shë ka të burime. Does the soul have water? A është sak, Roven, a ka të burime? Kënë populore. Grupi Kolonjës, grupi Kolonjës. A kanë ujë të burime është këmë përmetare, shqiptare. Popullore, pra. Jo, jo. Përmetare, jo. Këmë nga puka. Do të gjithë përmetare apo koloniare. Më falj. Do ju japim. Së është popullore. E ta, e ta. Nuk është koloniare. 5 pik skuadra e kuqe. Ishe gjarë, me që... Iku farë!
O de qënë, sënë të ku do... E, po për ti të qikë, o vaj, se për të më për vete. Nuk të gjë. O vaj, jo për vete, për në tjere. Nuk të gjë. Denis, për nuk po të gjohë, hësë një e zërin. Shë që gjarë në qëllin blu. A, paski bali bali. Ja. Jo. O do gjë, ne. E gjej unë, e gjej unë. Toni Tërshana. Toni Tërshana, vaj. Toni Titulli këngës. Titulli këngës. Titulli këngës. Fishek zjarë. Toni Tërshana, fishek zjarë. Fishek zjarë. Shofër firmoni, ju lutem. Toni Tërshana, fishek zjarë. Ja, ja, ja. Thash bashkë ima libali. Jo, emrin e këzdanit në sakë. Fishek zjarë. Fishek zjarë në? Toni Tërshana. Fishek zjarë. Fishek zjarë. Bes piks, ku. E gjithër. Jo, se gjithër. Mua më kanë shkuar të kapim në skenar atë. Se kente, stres jo. Se kështë e gjarë. Jo, nuk shë, jo, jo, du e kam dryshe. A, titullin e këngës e ka Qeshu Vogëlushti. Qeshu Vogëlushti, për kjo nuk përmën të kërë. Nuk e thanë. Mos më shtro. Mos më shtro. Jo, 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 nuk e thanë. Nuk shuaj. Nuk e rima të sanë e në serial. Nuk e marëm ne. Nuk e thanë. Sa pi kemi marrë të kjo loja? Sa dush kina marrë, ha? 64 njëpe, 12 për ata. Sa? 64 për ne, 12 për ata. Faleminderit. Me nderë qafë from centrum vëndë pas. Maleni ju them që jeni në avans, 10 pik skuadra e kuqe me 15 pik skuadra blu. E keni njësur pa sukses? Shumë mire keni njësur. Por e ka njësur me sukses. Rëndësika që e mbarojnë për shuët. Ura! Ka i lëtë. Ura! Me gjitha të, s'kanë pa, jose janë 8 veta, sa janë të? 25. 25 veta. Janë 5 veta. Kemi dhe 20 për jashtë anë e vlaj. Jeni shumë veta. Jo, po në ku përgjigjemi një, si një njeri vetëm. E vërtet. Mirë, e eqim të lëmbacat dhe heliumin për të kaluar një tjetër lojmë, një lojmë që e kemi pas shpesh vjetë dhe e kanë kërkuar shumë, që unë kam vendosur që në këta emision të plotësoj gjithë dëshiren të gjithë publikut më të mërkullushën botë që e dashëronë këta emision dhe luan bashkë në ne. Kemi një të në zalat, balerinat shpetë shpetë në mesë të skenës. Zarët, si që shini, keni mundësin të keni një dënim që është me pikë cudice. Qipë cudike? Kemi një pikë pyetje, ku e kemi pikë pyetjen, që është një pyetje. Kemi 50 pikë dhe kemi minus 30 pikë. Shohim si e keni shansin. Ku qeni pari? Të parët janë tëftuarit se ju të dy në fakt do bëni pyetje dhe dënime dhe përcaktoni për skuadrat kundërshtare, kështu që do të vi Samantha dhe Stresi. Stresi, si e me fatin? Ke shumë fat në dashuri apo në loj? Loj. Samantha, ke shumë fat në dashuri apo në loj? Loj. Në loj. Në dashuloj. Në dashuloj. Në dashuloj. Do që loj e para Samantha. Jemi gati, muzikë. E keni mundësin dhe ju të këzari juaj për 50 pikë. Po, minus 30 e kemi si mundësi e të qofim. Stres! Stres, stresoj qik grupin tënë. Muzik! Stresi nuk streson njëri vlaj, është... Stresoj këtë shtari, stres! Ajde, vlaj, i dhe. Mirë. Okej, të lutëm, Balerina, më ndimo? Një qëtë atere. Një qëtë. 50 me 50. E quaj.
quet e hengë. Ulane, ne dhe të drejtë kemi ata prapë odhëtorën. Tashi odha dhe unë 50 ra. O Luana, e odhëm dy veta 50 zhynaf më. Se i ka zonë qa jo stres. Leonora dhe Onat, në mes i skenës të shpejt. Leonor. Femrat kanë përparësi. Femrat kanë përparësi. Faleminderit. Bravo! Kapa bashu, lele, gusë si përnë. Nuk e ditë, kush e soli këtë zari në këtë loj, kush? Hajde, Luina. Onat. Hajde. Minus 30 pik. Minus 30 pik. Minus 30 pik, skuadra e kuqe. Bravo, bravo. Hajde, Luina, të lutëm konga i në kush. Luina, Luina, qëtë. Skuadra blu, ta e lizarën e kuq, skuadra kuq e lizarën blu. Mire ke, mire ke. Se më drojmë zarët i qikë, se kam përshmë është boni hili ke zarën. Floris, ka lidhe me zarën fare, ne i hodhëm, fituam. Davis dhe Cinderella. Të tre, të tre, të tre. Të tre? Tre. Të tre? Robina, të tre pra jeni... Hajde një quna! Shtu një pak proktivje! Po jeni shumë zara ti më quna! Si në bodin, si në bodin! Një, dy! Ajo është, he! Më në fund një dënim! Më në fund një dënim! Duhet të luani vigani shkurta biqi. Të komanduar nga skuadra kundështare? Absolutisht po. Në mes të skenës? Jo, të trej pra jeni! Lori, keni gjithë drejtën të poli zborë! Vigan, shkurta biq! Vigan, shkurta biq! Vigan, shkurta gan! O, më së talë! Pensa bukë! Shkurta biq, vigan. Shkurta biq, vigan. Shkurta biq, shkurta biq. Shkurta biq. E, të një në pege, o. Mjafton, mjafton, mjafton. Gjitho tata, po që më kesh po. Me sukses. Kam ekipu, s'kam qa ka avla. Davis. Më dashurje ka mu fatin. Më dashurje ke fatin. Shumë ka avla. Shohim, shfar të bje. Unë të jetë më larë nga të gjithë. Me pa ile jam unë. Që jetë e fifi atje? Fifi ku jem? Fifi me ile, zari me ile. Ajdu zënd ati. Pyetje, pyetje. Pyetjet i ka Flori pyetje. Ti ke Devis, të nimet. Ndame në sonte diçka që bën e dashura jote Ertemiona që të heqë trurin. Do më thënë që të mërzit fare. Që më mërzit? Që të mërzit. Ja, përshë më thotë, ku nuk ka për të dalë, më thotë, jo sot do të dalë dhe do gëdhijem, jam me një shokëri, thotë, në klab. Dhe del? E, nuk del, në fakt, po... Kjesht të thotë. Minuta vetë. E kajdoj dhe devisi me sukses. E marim i pes pikshën. E marim. Jepja se gjuna, pa ma. Jepja halë e gjinve i pes pik. Jo, jo. Fali pik të bëzë. A jemi okej me zarët? Fali pik të bëzë. Ju jeni shumë okej. Fali pik vajt. Fali pik të bëzë zogë i marë. Ju si jeni dajqë okej. Si jemi mirë, se kemi njës mirë. I keni majtë të logaritë sa jeni me pika, po? Të lutem me makinë logaritë se vlajë, se janë shumë dhe nuk dua që të lodhësh mëndë. Ne kemi 55. Falenderit regjia shumë, Luana si jetë, si ke qëndë. Mirë, si ke qëndë, mirë. I more lekët që parë, shikon kur me lekët. Lekët të da shumë ty, ura të stë. U, po, zeva sanduish, po, ishë mëndë. Po, sa jemi me pikë? Yes, my friend, 115 pikë skuadra blu me... Ajde, luim që qëk! 30 pikë skuadra e kuqe. Hajde një du, hajde një du, hajde një du, hajde një du, hajde një ekipi minutëm, hajde një, hajde një. Po njërë në... Se bërë syrë njerë i ekipa jam? Ekipa jam është mojë mirë atë që shumë bukër. Do doja shumë të shivja këtë skenën në fund. Sa bukër do në gjantën në fund. Do të shojmë. Robi, Cinderella, ju lutëm në mes të skenës bashkë me musketierët. Prezentuar një herë e mirë, hit
Gjithman dhe Rolla. Okej. Gjithman, Rolla. Duke qenë se ju kemi ekskluzivisht, do na këndoni këngën tuaj Cinderella se mizi po presim. Faleminderit Luana. Dhe me qenë se për herë të parë bëm një gjë ndryshe me të ftuar, pra ju jeni të tre së bashku. Po thuaj e para dhe e fundit herë, se do bëjmë. E para dhe e fundit herë, mos të guxoj asim ftuar ta bëjmë në rrugë. Se, si që shini, kemi një disbalans. Tani, ju do jeni trio në çdo emision, në çdo dalje publike. Jo, deri, aq sa të mendojme për këngën, për të shërbyer, për ta promovuar këngën, dhe pastaj mbaron. Domethënë, jo në përjetësi. Shumë shpejt, jo, jo. Herën tjetër do vi vetëm. Do vish vetëm herën tjetër. Po ju çuna? Po. Do vim bash. Në fakt, ne ju prapë vini bash. Jo, ne dy nuk dalim me njëri tjetrin. Ju jeni gjithmonë bash. Jeni binjak? Jo. Unë jam më i madh, Rolla më i vogël. 28 muaj. Do thosh ti se intereson kot për mua pet, po njemi. Mirë se keni ardhur, domethënë. Tani ka bashkëpunë të tjera ndërmjet jush se Rovena më përmendi diçka që do ketë bashkëpunim me afatgjat? Po. Ne po punojmë për shumë me studion e çunave. Tani tashmë. Okej. Super. Po bëjmë gati një balad. Nuk po ju pyes më se ne duam të dëgjojmë këtë këngë ritmike që keni, baladën e dëgjojmë një tjetër, të kërcejmë, të orkestra ju lutem me duar trupitje. Skena për Rovenën. Si kur hard killer, kur po vjen veshur me këto stila, jena shumë nalë për këto dila. Baby të bujmë një Cinderella, kur po bojnë fjarë për money. Hit man i gju i party, djali rallë bëj dhe sfër të tralla. Një afto kët jesh nebe, ka ma holla. Numero uno, që këtë gjallu mero uno. Bosh me shoqin brune, po mbun mundi pa piqullo. Së di si kur ditë shtune, sportojnë për këtë pun. Na në bua numero uno. Qarë kishe bua bërë Ti duhesh me arme mu edhe nëse e busy. Mënyra si lëvisti, trupin bombastik. Ketë po qojnë të të sytë, ku këtë cerë dhe cit ha. Kena kena li në mu burish. Kena cash, I'm the chef in the kitchen. Këtë jam gold dhe shëngele dhe një gish. Apo vjen baby. Qarë kishe bu për mu, sa shumë du me të besu. Amë kishe lonli, për di këtë jetë të ti. Qarë kishe bu. Na dezembro na metavan. Na dezembro na metavan. Gati zemrën metavan.
qeshini tek momenti më kulminantin mbrëmjes tek Opaso Plus. Kush e ka ditë njën tani afër se e bëjon këtë pyetje që të festojmë për dikë kur e ke? Pas ke shumë afër, fix, do festojmë për stresin se e kam 5 qeshor të vitit tjetër. Okej. Me sa me 25 kut, edhe ti e pas ke shumë afër. Tani si funksionon loja, besoj që e dini se ka 3 sezone që është Opaso Plus, duhet të tregoni një përgjigje sa më shpejt në mënyrë që të kaloni bombën. Dhe mos një ngecë ju. Kujdo që i ngecë, këtë herë do luaj me minus 10 pikë. Po së në përshemë në ngecë gjatë gjithë kohës. Qatë themi ne, mbaje. Rime në ndokën, qatë themi e ba. Stresi mene se të filoni pari. Me pikë jeni pa fund, jeni mirë farë me pikë. Nuk e dim se sa minuta apo sekonda kemi në kohë, ndishtë një tik-tak që do keni nga regjia, kur për shpiktohet do të që do plasi. Tani ne kemi një zakon në falni, betimin, duar gjithë lartë dhe pas me je thoni. Dhe pas me je thoni. Betojmë që. Betojmë që. Betojmë që. Onat, mund të thuash në një që. Onat, mund të thuash në një që. Do të mbaj kutin drejt. Do të mbaj kutin drejt. Qepe mos flit mbas meje. Qepe mos flit mbas meje. Por të kujdesur për vetën dhe shokun. Do të kujdesur për vetën dhe për shokun. Nëse e shkel betimin. Nëse e shkel betimin. Më shani qëfar të doni. Më shani qëfar të doni. Ja nisim shajjeve. Ja nisim shajjeve. Ja nisim. Stres, jemi gati. Gates, jemi gati. Bravo. Bravo, i të e mirë kjo. Na pali se unë trendem shumë. Po mjaf pra. Po plasim vetë, po plasim vetë. Plasim vetë. Mos unë trendem nga shumë. Si quet Chelsea që hapë portat e muzikës? Që më ti? Ja disa, ja disa. Qelës papagall, qelës papagall. Tua i dhe qka, jo jo. Jo jo, maje maje sa ma maje stresi. Stres, qelës i soli duhet atësh përgjigje. Samant, ajo mund të jetë me shikim të parë ose e verbër. Qfar është? Dëshuria. Dëshuria. Bravo, e kalojmë. Vëndi ku simbolikisht imbajmë ëndrat të mbyllura, quhet? Sektar. Cili është aktori shqiptar me famë botërore që ka luajtur dhe rolin e Odysseus? Bekim Fehmia. Bravo, e ka dalë. Jo, Luana, jo me të thënë me vajtë. Cili është ai frut plot me vitamina që e ka emri njësoj si ngjyra që ka? Qershia. Tuaje. Portokalli. Bravo, e ka dalë. Ju përgjigjet vetëm njëri nga ju. Robena, ule dorën në shpirt, të ka mbaruar betimi. Kishtë të diurin gjithë shumë. Se kështë të dorën? Jo, kam dashtat më vajtë. Vajtë për nga ne vajtë. Mbajni në mes, se mund t'ju plasi. Që t'ju plasi të treve, dhe më thëmë. Një qift i sa po martuar, me njerë pas dasmës, shkon në muajnë, e? Njallë, njallë. E ka lojmë të devisi. Se ka që pytit vështira këture. Cili është kafsha e vetëve në një fushao? Kali. E ka lojmë. O, devisi, ule qik dorën, se nuk të shofë dopër. Cila përfajsues e shqiptare e futbolit paracitët në foto. Kosovës? E Kosovës? Normal. E ka një të stresi. Jo, të stresi njërë. Samant. Kur rruga nuk ka dalje, atër themi që është rrugë. Pa kryje. Rrugë qore, maje. Maje, maje. Emri i mesit me cilin jemi mësuar të njojnë kompozitorin e shquar Mozart, është? Amadeus. Charles, kujtohet. Amadeus. Veshja e famshme dhe e lashtë e veriut të Shqipërisë, është? Popullore. Gjubeta, baje. Pjata me ushime që shëqëron pirjen e rakis zakonisht juet? Meze. Bravo, e kalojnë. Ule dorën, Samanta, ule dorën. Me gjithë se ka lindur në Itali, Mona Lisa ose Gjakonda, ndodhët apo aktualisht në? Ndodhët aktualisht në? Luver, luver. Paris. E kalojnë. Ua, vashmi, t'i gjove mirëmi, Samile t'i gjove mi. Për ujë, mesë t'i pas ke pipës. Lezi, përbët prej ujt, por nëse put në ujt shkrijet. Akulli mërva, qar flet mërva. Êshtë identike, por si ti, por emrin e ka? Lasi. E ka? A i së kuptoj kur fole me zë, jo më pasë. Êshtë identike, por si ti, por emrin e ka? Nuk e donat, fali. Jo, fotografi. Cili është ai shpend shumë gjyrës që mund të imitoj të folurën e njerëzve? Papagall. E kanojmë. Nëse numri 0 i vem një rip mesi, do të shndrojnë në numrin 8. Në mes, në mes. Cili produkt shtazor thyem gjithmonë para se të hamë ose të gatuajnë? Ajde, Robin. E, kur vërgjot!
Interesante tani Onat, janë me skenën Onat, shpejt e shpejt. Vendosu pak të pulsanti. Për anonco diçka për mediat? Jo, se bësh aka. Çfarë do? A nisi piktuit raketën, a? Pri këtu e nisim raketën. Okay. Shumë njerëz mund të thonë në hën. Mund të thonë që do të mbaja me hatër, se kemi disa kështu arsye okay. Që mund të mbaj me hatër, por në fakt kam bërë tërsisht të kundërtën. Do realizojmë shikoj kush përgjigjet me Fifin këtë herë vetëm ti. Pasti okay. Njëri që të ndimon. Fifi, herë në mes të skenës, se lutem. O, Fifi, sa e bukur që je bërë, moja man. Thank you. Kjo të mon me hatën se je shuk i getit e kjo getin e ka kunata, për kuptan? Unë sa pëtaj që nuk për mbaj ma hatër. Kur kuptosh dhe kur të ledzosh pyti, do kuptosh që nuk është mbajtër farë ma hatër. Oh. Ona, cvita jote është shumë e thjeshtë. Falim okay. Dhe do të bëhet të pyetje nga Fifi, në momentin që përgjigjesh, duhet kapësh një 5 sekundë që është në letë, që të quhet 5 pikë për përgjigje. Okay. Ju shef sa pikë po jap apo jo? Reagoni pra, 5 pikë për përgjigje, ka 20 pyetje. Në rast se, në rast, që do me thëmë, kur ti përgjigjesh, shtyp pulsantin për të ndaluar kohën dhe për të rëguar që i kape 5 sekundat. Në rast okay. Se nuk do të përgjigjesh, shtyp pulsantin dhe kalon të pyetja tjetër. Okay. Këtu të kam bajt pak më atër. A jemi gati? Hajde. A jemi qartë? A më kuptove? Do të thotë kur përgjigjesh. Jemi marrë, marrë. Kur përgjigjesh, përgjigjesh. Kjo i bjen që jo 20 pyetje, okay. Edhe i bjen që dush me marrë sa ma shumë pikë, sa i bjen? Po. I bjen me marrë 100 pikë, kështu që brenda 5 sekundave, më përgjigj 100 pikë, a? Përgjigju. Ja nisim. Okej, okay. Në cilin vend të vjen frymëzimi më i madh? Mal. Okej. Okay. Natën fle i veshur me? Bokserica. Përgjigju, përgjigju pasaj shtype. Përgjigju pasaj shtype. Dësh me full një, tani me shtype. Personazhi VIP që ke patur lidhje? Asnjë. Vajza më seksi. Vajza më seksi shqiptare me të cilin do kishe flirtuar tani. Përveç tyne që jam rana. Së vëdi, së po më vjen men. Si more pika? Parani, ja, më thujem. Po thujem e një. Për shemull, vajza më seksi, Angela Martini. A është shqiptare? Po. Shqiptare, okej. Okay. Po thuje! Po e hej, ka ta shqiptare. Ose thuj dash nordiko, zile mërë. Po thuje. Ashtë.
Sa jete. Çfar bën në dush përveç dushit? I laj dhëm. I laj dhëm. Okej. Cili ka qenë bashkëpunimi ose kënga më e suksesshme deri në këtë pikë të karrierës? Plot, po ti se din se me Samantën. Që do këndohet sonte. Nice. Okay. Po bashkëpunimi që ke ëndër ta realizosh? Me nonën të temë. Me nonën e vetë. O, sa nëjë. Sa, me nonën e jota? Tinza. Tinza? Okej. Cila arsye do të të bënte të largoheshe nga muzika? Vdekja. Piktura. Vdekja. Sa i shpejt të më përë. Çfarë do bëje ose do ishe nëse nuk do ishe reper? Regjisor. Aaaa, që e nga bab. Se regjisor? Se regjisor? Po, më ka përqy gjithë regjia e filmet edhe kumë studiu. Ke studiu për regji i filmi, nice. Në në artista. Një për çka që do bëjë. Ne tjerët nuk jena. Statista, Valiri. Ne jemi statista. Ne të nejmë vënd artista për në të ikim. Veç që dy më sek, ne veç që dy më sek. Jo. Po i ki marrë një qimë pikësa ne. Zoro, mama lemo së bëqua bulej të vinë të handë të gjithë. Nejse, nejse. Ajde. Nejse. Për këta një qëtoj sa si kopi, ja. Cilat prej reperave, cilit prej reperave të jepje pak dim në tekste se i duhet. Plot. Po ju njamën. Se i duhet. Unë për shembull kisha dhënë Rinës një ndim. Balajt. Unë kisha dhënë Ledrit. Po atë thujë njamën o vlo. Po së po mbjanë. Po së më bënë rëvë se do të pikë. Se jeni kërkë katastrofjene. Është lojë, është lojë. Muzikët, muzikët, muzikët. Okej, edhe njamën. Shtype. Vazhdo fjalin, vajzat repere janë. Vajzat repere janë... Shumë vulgare, vaj. Okej. Nice, më pëlqej. Po, edhe kisha pas shef, te ke fundit me ditë që jënë vajza. Mës me arru. Mës me arru. Po, ama, apo të ne barazin qënë ure. Apo një këshil, fakt, një këshil, si një audiencë që e nga i pop, sa në mas shumë të qanë pëngën të një femën kërë mënohet më bu mashkull. Atërë, i heki pja fali. Të jesh baba stars do të thot. Të jesh në dërë matë mirë. Nice. E dashura ime të shuhët? Gjëllë qka për mu, vajtë. Ojo, që shë ka andre? Andre. Sekret. Thuje, thuje, hajtë se ke majtë më shetë. Thuje, thuje, thuje. A ditë që sa e të majtë më shetë të njëre. E bëri këmpi, thua. Andi shkoza. Thua, jesë. Pas pikë shkonë. Po dhe po. Përshkruaje getin me tre fjallë. Maj, madhim venë. Okej. Na thuaj një të metë të majkut. Vërtet shumë. Majku, në gjasa, qysh me thonë. Shumë njerës, dhe me thonë në gjasa, nëse të shetë ty i do, kështë si dykush, apë edhe në qysh edhe qaja që non stop e 4 metë, po më nëjësare, shetë dikan, i do këtë si dykush. Nga të rënë femrat me njëra tjetër, do të tuaj? Jo, femrat. A, mirë, sa, kërë. Edhe është një. Shtu ko ka një pytje shumë e fort. Hajde. Kush ishte kytë që ishte ma pipë se Samanta të kënga Thiri Dojtë? Ata që si jënë burra me shokë. A gjënë 2 sekunda... Dhe me thoni, ja u ka këput kejtëve. Samanta, t'jenë në t'jeni të kësaj këngës, apo jo? Jam pak sa. Oke. E ka bërë me leje, nuk e ka bërë... E ka bërë me leje këtë leje. Po. Gjithmonë, respekt për Samantën. Dhe pytja e fundit, dëst. Hajde. Na e shpjego pak me që na irë dhe mësafir këngën tënde, edhe luan unë bona kur mbjemrin e ka vjolca. By the way, kjo është bërë pa leje. Qëfar ka dashur autorit të thot me këto vargje? Unë si person jëm pak i butë kështu, do më thonë jëm ma shumë kapan, da? Jëm ma
nëse i shkoni famën like Djolca Sisters, ha? Isha bo Luam. Ka qenë për të mirë, okej. Sini ka je, ajo o ka i sinora, edhe Luan, unë e bonar të mbi amri në ko Djolca. Bravo, që e një? A në mamor pika jo? Ti vazhdon të jeshi skuadrën e kuqe. Gjithë normal. Gjithë. Me të kuqe. A ka marr pikë skuadra e kuqe me ona? Jo. Jo. Jo prezis, a? Do shojmë pastaj me pikë. E kam edhe shqiponjën këtu fix. Kuq me shqiponjë, kuqezë. Kuqezë, shumë bukur. 20 pikë dhe kishim marrë në pëtë mështë qimë. Jemi 90 skuadra e kuqe me 90 me 105 skuadra blu. Më vjen keqë, bashkëm i tjeni mirë. Proven, si pashtu ke pasur një bashkëmëni më onë ati në vjetë. Si të dukte si qunë? Shumë. Njësh. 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 Kemi rëthuar gjithë bashkëpunim me tua këto. Samantën, Rovenën, Devisi. Bashkëpunimi i radhës me këtë dhe jetë, apo? Por na? Bashkëpunimi i radhës, dhe jetë me ndë një femër, apo nuk di me ndë azje? Që e pyeta, jo, jo. Nuk e pyeta me qëllim. Jo, është me mashkull. është me mashkull. Dhe themi emrin, apo s'kemi leja kome? Së është në momente. Mirë, duke qenë se skuadra e kuqe vazhdo të jetë më me pak pik mundësia do jepet sërish skuadra së kuqe përfituar pik. Më vjen keq. Më vjen keq, më duhet balancojnë pak. është momenti i Samantës, e cila, si që shini nuk e dinë se është bëlluar apo jo në kamra, ne kemi realizuar për herë të parë një loj të cilën e kemi dashur ka shumë ta kemi në Shikoku Shluan. Unë dua shumë që të jetë dhe jam e bindo që të këthet dërtë preferuara tuaja, por gjithë tëftuari dhe jetë më pak e preferuara. Êshtë e të mershme, këmbët në quet, Samanta në mesë skenës të lutën. Së pashku me kapitenët. Samanta, do të dimoj Florit të njitësht të këshkallët lartë. Dhe ndërkohë, ndo shpjegoj se si funksionon loja. Flori, të dhe ndimojmë Samantën, ndërkohë që kam përshtypjen se duhet e i që pakës këpucët, sepse jo pashkas të titulohet këmbët në. Samantë, në rrasë se refuzon të përgjigjesh, do duhet që këmbët e tua të bukra me numër 37. 37. Sa do të futën? Edhe unë aty për Cinderella. Cinderella, do duhet që këmbët të futën të kutia që është e mbushër me gjëra shumë të shpikura. Sa po shbrita nga palati? Ndërto dhe gjata. Do i zbërëjmë? Po ja themi se s'kemi gjëbëm. Avash. S'kemi gjëbëm, Samantë të pregojmë. Okej. Ne do zbërëjmë kutin e parë. Po. Dhe pasaj do bëhet pyetja. Gati? Aty brënda është poshtë qepa, kitaristi. Gati? Aj. Hape të shikojë, hape të shikojë. Landi gati. Rrubët i tamburi. Rrubët i tamburim. Samanta, këtu mejna ke. Shikojë mirë. Êshtë dhe me krimba, dhe me krimba, si që shefe dhe. Qëfar është? Dhe me krimba të më dhejnë, të kuqë. Floro, mos e ka pashtu, Floro. Iii, Flori! Jaki! Tani, Samanta. Ta. Përgjigju. Në shdo bashkëpunim që ti lanconë. Shhh. Duhet bëjnë ata, jo, një sekund, një sekund. Tani, në çdo bashkëpunim që ti lançon, kolegu që ke në krah gjithmonë ta bëjnë të dashur, a ka qenë ndonjëherë një nga këto histori të e përfolura kaq shumë që gjithmonë ta bëjnë të dashur atë që ke bërë bashkëpunim, e vërtet? Që e lidhur me një që ti ke bërë bashkëpunim? Është e vërtet që janë përfolur shumë, por... Është e vërtet në një nga këto ka qenë... Jo, kanë qenë thjesht aludime, sepse po të kishtë diçka të vërtet, do të kishtë egzistuar, dhe me thënë. Qa do të thot që s'do fusë shkëmë dhe të poshtë të në? Do të thot që ja. Pyetja dytë. Duhet të tregosh diçka që ke kaluar, duhet të tregosh diçka atere, këtu kemi ujtë të pisët me pëndë, me zorë, pula, shetë të tjere të tjere. Atere, duhet... Më falë, tu kemi një varez zojsh. Varez zojsh. Seriosisht të kemi? Duhet të tregosh diçka që nuk e ke treguar më parë nga karriera jote dhe diçka nga jeta personale i merë, babë, ose do fuq kemë brenda. Zire merë. Diçka personale nga karriera ime? Po, unë i kam darë të gjitha, në fakt.
me publikun. Flas, jo jetën personale, por thuna gjë që kemë taqur me babin për shkakun, keni bërë. Kurse me familjen një gjë është ndoshta që ka lidhje me emrin tim. Kur kam qenë vogël, sa një gogël, duke qenë që në shtëpinë time është dëgjuar gjithmonë shumë muzikë. Emri im është vënë nga këngëtarja Samantha Fox, sepse në shtëpi kishte ardhur një nga albumet e saj, dhe ata menduan që të më quajnë Samantha dhe ndoshta të bëhem këngëtare. Dhe ashtu rezultoi. Që është e zgjodhi këtë emër. Bravo. Quhet? Mi ka thënë të dyja përgjigje. Tani, jo, prit. Dhe diçka nga jeta jote personale. S'mund të shpëtosh, më vjen keq që vlla, po... Tregova të punën e mbi emrit, që më serove. E kam ngrënë duke tani, dhe ta fusë këmbën, nuk e di që të bëj. Do fusë këmbën, s'ke që bënë? Përgjigjë më mirë. O, përgjigjë, o fusë këmbën. Nga jeta personale... Po. S'ka nga jeta personale. Me publiku në ndonëtaj vetë muzikën. Jo, jo, jo. Kam darë... që do të thotë që kam darë shpirtin tim. Personale, flasim... Personale. Flasim... Personale, a... Flasim me zemrat, me... Me zemra, me gjëra. Me mëlqit, me këto, bashkimet e veshkave. Ta fusë këmbën unë? Të bim rahat neve? Të lutem kënga i me gati nëse futët kënga. Ama tanë njëri pasaj? Kjo është problemi. Ta si njërën apo të dyja? Të dyja, zemë. Të dyja? Të dyja. Po ti si një këmbë, këtë dy këmbë. Po e përmbi emrin. Provoj ti me gishtu. Êshtë gjë personale. Po. Edhe tjerë. Okej. Të dyja, futi. Të dyja? Të dyja kam, po të rria dëmena. Po të rëshkas pasaj. Rria dëmena, dhe zëtë dalë tjetra. A të haqë gjë këtu, jo? Fut e zorë dhe pullave. Okej, hajde të duaj. Hajde lujmë, hajde lujmë. Okej. Flori, nuk do bjeri nga aty, s'ke pse mban ashtu si ku. Lëre që tjetë e lirshme, të futët dhe këtu. Jebi landi. Riqem. Dhe këtu kemi... Tu kemi Isla! Qfar janë? Isla! Atje ku... Kjo të... Kjo të përcelon. Oke. Si Tabasco, po version barishtesh. Tani, do nga tregosh... Me gjeta, me muaj gjithë të lojë, dhe mëse. Do nga tregosh sonde se kush është aji... dhe të dalësh nga grupi i personajëve që nuk flasin për jetën private në shiko kush Luan. Nuk ka akoma një AI. E sigurt? E sigurt. Po ai çunë që të pashun dije ke lagje më lale, kush ishte ai? Ke Madina. Taksisti. Jo, kjo është gënjester. Nuk më ka parë. Si s'kam parë? Jo, s'më ke parë. E sigurt? Shumë e sigurt. Ai çunë që zbriti, sa e pa shumë mirë. Nuk ka parë, si nuk ka. O është unë i qaja, s'më buleta, thotë të burë. Nuk ka. E kaloj, shpëtoj nga ishë. Bravo, e shpëtoj. Atere, duhet të më thuash dy personaje, këtu kemi, po. Tu kemi krimba, toke nga këto dvejzit, shu që... To që së bëngë. Larva drurit, dhe më thëmë. Po, këto larva do bëhen flutur një dit. Atere, Samantha. Pa. Me këtë do kisha qef që të bëje një bashkëpunim aji ose ajo, do më dhe në dua dy emra, që do kisha shumë qef që të bëje bashkëpunim, një kostisht dua dhe dy emra që nuk i ke fare në refene, ke prasur që nuk i duron do të fare, i dua të dy emrat. Jo këtu në salë, që e di që ke një këtu, po nuk dua këtu në salë. O pa, kurios të qithë. Na i thuj dy emrat ose do kalosh ka jo. Dy emra që do të bëjë bashkëpunim dhe dy që nuk do fare t'i shofësh i shikon me vite kilometra dritë larë. Oke. Një dash nordiko? Gjithmon kam pasur dëshirë të kem një bashkëpunim me... Kosmadushin? Ardi Gjebrean. Pa? Pa? Ardi! Pa, për shëndesim! Dhe sigurisht Aurelia Gaqa. Mirë, shumë i shpëtuan të të tani. Me qënë sëra fjalla e përshëndesim dhe Aurelën, Aurel, vlar, një i pa parët. Tani, dy emra që nuk do fare, që nuk i vë fa, jo këtu, të thashë, nuk quatë. Okej, njëra është Ronela. Ronela? Po. Haja tifë. Edhe me që jam qëlluar dhe javën e kaluar parë syë, janë Zerka. Falim derit. Janë Zerka. Si keni bërë, ma? Jemi në restorantin tonë. Ua, po jo, është dhe në peshqilale, me akur.
si boni. Atere kemi një kocë të vogël. Po kur e hani peshkun. Unë jam nga dëti, nuk i kam frikta. Atere është një peshk i qelbur prej 26 vjetësh. Tani, pyetja e fundit. A do të këndosh edhe ti një këngë të Ronelës tani, duhet ta këndosh tani, me qënë se ajo ka kënduar në Instagram një këngë tënden. Dhe mardhën e tisa puna efekshu që nuk thuet, se s'ke qatë thuash më, ose do këndosh një këngë, ose do fuzesh këmbët e peshqit. Jo, jo, një sekund, një sekund, një sekund. Dëgjo mua është peshë shumë i... Ti artista nuk e problem. Vjen shumë erë, nuk e fuzat. Ti artista nuk e problem. E këndon dhe këngën. Tu që... Okej. Duar të rrgjë... Jo, jo, një sekund. Jo, që të rrgjë... Okej, fute, këmë më bëqat duash. Okej, me që ajo ka bërë një këngë time. Ti se din se. Mund këndoj. Ti do me kënë si unë, nama vete nuk e jep. Usle natë në gjumë, kënë si u të lëmë vetë. Ti se din se. Kaq. U pajtuan! Samanta, një sekund, një sekund! Samant, kjo është kënga jote, më thonë nga regjia. Këndove këndën tënde? Kjo është kënga ime, po është bërë nga ajo, prandaj... A, përkatsisht i takon dhe asaj kënga? Po. Quhet, zbrisim! Yes! O, Samanta, ha si unë djeve. Si unë djeve. Nice. A i krimbi pare kalova, kështu që... Vetëm një herë i fute këmbët, ë? Vetëm një herë në ujë, ishte okej. Ajo ishte pak më... Më e frikshmi ishte a i krimbi që lëviste... është përgjigjur të katër të tjera, që që duhet ketë dykut e 20 pik? Ë, Samanta? Që ose ishte sa ishim, nga 5 ishim pyke? Po jo 20 ishin. Nga 10, 20 pik atërë. Tani, një u fut 30. 100 pik kush do të fusi këmbët të këni pasë. Bëj shaka! Bëj shaka! Të lutem, ma shtodhe atë me ku foma të lutem, se nga të shkel për pik. Rezi, nëse e bën duhet bërë pa atlete. Jore, pëse duhet t'jeqime? Pa tjetër që po me këmbë, që shkel? Po arroje për pikët, për qa për pikët. Mirë, thamë, thamë. Me qenë se disa për jush në backstage kanë shprehur dëshirën që mund edhe të improvizojnë, mund të kërcejnë, mund të imitojnë. Ky 100 pikshi është tani në lojë. Kemi 100 pik në lojë, kush bën improvizimin më të bukur në skenë. Atëre, quhet ta bëj edhe unë, domethënë se jam mirë. Quhet. Po një sekond. Si fillim janë të ftuarit, në fund jeti në rastet e ftuarit e tu nuk realizojnë asgjë. Produksioni ka vendosur pashtë të t'ju bëjë ndim. E janë ju lutem balerina, të shojmë se shparë kemi menduar. Atër, kemi 100 pik në lojë, Davis. Në rrasë se bëni gjënë më speciale në skenë. Dhe vendosim vetëm në fund, ndërkohë që sfida tjetër që propozojmë për këto 100 pik është një postim në Instagram, me një nga gocat për qunat dhe me një nga qunat për gocat. Me jestek, si kur jeni në krevat me ta. Njerëzit nuk dhe besojnë se dëshojnë emisionin, që i dhe kuptojnë që ishte thjesht një loj. 100 pik. Të krevati. Të krevati. Ja, direkt. E, Davis! Ju lutëm qërqafin. Oke. Lizi ndimoj e pak. Po mi zemrën e do flem të dy, mos ndimoj unë dy. Të ta hapë zemrën qërqafin. Davis për para. O, sot qërë këmë shimë. O, Qëra më zëni? Riku, Riku. Baj nga mrapa zemën? Di nga mrapa zemën. Me muhe? Baj. Me dy? Me këtë do të shtrijet të shi. Me rovenin apo me tre qunat? Goca, balerina? Mund të ullim pak të se duke qenit veshura. Ngrini që krevatin? Ngrini krevatin, po. Ngrini që krevatin, ngrini që krevatin. Ngrini krevatin! O të viso vate të trafon, nale, jam dhe undu. Të trafon për zotin vate, të le nga të posë krevatin. Meri, ja ku i ke. Bravo! E përri, që si një zbatë e rote? Një po përkejsh, nani. Një po përkejsh, nani. Një po përkejsh, nani. Një po përkejsh, nani.
Më vjen keq për burr. Më vjen keq, o djalë, o djalë. Ha, moj Luana, moj Luana. Pyta shumë pak foton. Ku është fotoja? Ti nisa në WhatsApp. Mua? Po do i postoj unë, do i postoj devizi. Po. Që du unë devizin me dy goza në WhatsApp-in. Se për nga të trevni. Zotin vanë. Falë. A ka 100 pik të tjera se për zotin fleme Arjan Gjicin, vetëm më në gjithë. Vetëm na mund të imitosh dikë? Ja, isha me të dyja, isha me të dyja, s'jam me muzikë. Me muzikë. Zihet me muzikë. Me muzikë. Me mikrofon. Eja në mes, skenës i mikrofon. Ora, jepi, bravo. Ja, se ishin pik çat. Ja, se ishin pik çat. Luana, ku do imitoj? Jo, jo. Alisa Kis. Jo, Leonora, lutem të orkestra për të realizuar. Shpejt e shpejt, qojim. Keep on falling in love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, sometimes I feel bad. Loving you, darling, make me so complete. How do you give me so much pleasure, baby? Cause me so much pain. Sa pik meriton Leonora? Sa trezi sa pik? Sa pik? 150. Do e mendoj. Na ka shkuar kjo pjesa e dytë shumë e gjatë dhe kemi nevojë të kërcejmë me muzikë të mirë, të marrim një vallë të papar nga Devis Gjerau me futurinë e tij. Devis, skena për ty. Eja. Përpara se të vazhdoj, pa. Dua të të bëj një propozim në formë poezie. Martese? Po prit, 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 mos u tremb. Sa bëj shaka, bëj shaka. Atëherë them kështu, tani që po të shikonja, mendova një poezi dhe po. Po shikonja. O Luana, moj burnesh, ti je por si një princesh. David Gjerau po të pyet, a mund ta bëjmë një duet? Je i papa, je i papa. Rada për ty, Dani, mos ta thuaj, ma thuaj në fund. Do ta them në fund përgjigjen. Ma thuaj në fund, ja. I patë, patë. Se ishte shumë më rrimë. Do ta them në fund përgjigjen. Propozim për një duet në muzikë nuk ka ardhur kurrë kaq i bukur sa Devis Gjerau. Jepi pra 50 pikë. Ha! Po, Luana, ajo është. Ha! Do që shkoj, për herë më shpaqes ti. Dhe të haro, nuk ka kur mundësi. Dhe thonë të tjerët, për mua ti me ndonë. Po apa ty jo nuk kalo. Një fjallë si kur të ma thoje, ka dhja a më doje. Do që do pëja për ty. Sa erë unë të shikoj, më pëzara. Më pëzara, më pëzara. Sa erë unë të shikoj, më bëzara, më bëzara, më bëzara. Hajde, hej, po, Luana, ajo është. Oh, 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 oh,
më thoshe se më doje. Unë të doja marësisht. Ti një tjetër për qafoje. Unë të besoja verë përisht. Sjari dashuriz u shua. Të kam dashur të ka ishu. Kolje talur ti me mua. Tani e kam radhë mu. Qdo që kam barruar. Aska që në shkruar. Dhimbja më galoj. Qdo që kam barruar. Jemi ty të huaj. Gjithka përfundoj. Qdo që kam barruar. Aska që në shkruar. Dhimbja më galoj. Qdo që kam barruar. Jemi ty të huaj. Gjithka përfundoj. Falemberi. Shumë energji se na keni lënë. Dua ta nis këtë pjesë të tretë me një falënderim për sponsorin ton General Golden Eagle, duke uruar gëzuar të gjithë të ftuarve që janë sot me ne. Me Golden Eagle, falënderit e njëjtë që na jep shumë energji për gjatë programit. Ja, po shijojmë pak si jemi lodhur. Yes. Gëzuar mi se erdhët. Tani, mi se erdhët në pjesë të tretë. Mamë dësh. Çfarë ndodh? Jeni akoma me pikë keq. Kështu që unë duke qenë se u akuzova. Kemi qenë ndonjëherë mirë ne. Kam menduar t'ju jap sfidë vetëm grupit tuaj për të marrë shumë pikë. Do luajmë përkatësisht dy çunat e Cinderellës dhe Leonora dhe Rovena. Në mes të skenës t'ju shpjegoj pak se si funksionon. Edhe hajde në shtëpi me pikë, mos hajde në shtëpi pa pikë. Atëherë, nuk do luajmë me topa. Rovena dhe Leonora do jenë pozicionuar për para. Okay. Faleminderit, çunat mbrapa. Të lutem balerinat e janë t'i veshin me kominoshet. Kocat. Ju të dyja do keni të veshura një palë kominoshe. Ju të dy do keni pashtu të veshur një palë kominoshe. Mund vishin ndërkohë që unë zhvegoj sfidën. Si funksionon? Do duhet që në këto kominoshe për 60 sekonda të fusin sa më shumë topa brënda. Në rast se i fusin të gjithë topët, keni fituar të gjithë pikët. Një pikë për top. Jemi gati më në fund? Gati. E kemi të qartë sfidën? Kemi 60 sekonda. Kush merr më shumë topa ka më shumë pikë dhurat për skuadrën e tij. Do të stresi hilën tënde e pash. Jo, pse i kanë vetë ata katër? Apo topa kishen? O zemra, po neve sidoj që të vi puna, a jemi gati më në fund? Luana, unë duhet këndej? Andej. E po unë ka fund të rozojmë nga taka. E kanë shumë të ngushtë? Kanë shumë, s'ka vërtet. Ja t'ja afrojmë pak. Se kisë harmonik. Ja, ma afrojmë. A, shtu pra. Ja njësim. Një, dy. Në ndimoni pak. Të ka vend edhe për 4 topa. Po, mund të dip se e ndimuat ju? Jo, solidaritet. Êshtë një ekip, po, ka tre. Jemi ekip, po. Keni të drejtë, është pa im që ju vendosa brënda ekipi për të luar për këtë sfidë. Me gjitha të kemi mbaruar të gjithë topat. Të gjithë. Sa topa ishin? I qenë pikë. Më ndimo gulli të lutem, sa ishin topat? 64 ta, me gjithë. Po pëse zbure i qinë ti? 60 pikë skuadra blu. Jo, pritë se je... Po marrë dhe unë kushurit nga Vlora, bëjmë një loj, edhe për staj. Tani... Si Luana e shje, 60 me 60 dhe jemi okej. Jo. Po që pazarës, duat të disa jemi me pikë që të vendosë ditë shka tani. Ose djegi mandatet. Po, me? I dojë.
Skuadra e kuqe ka 235 pik, dhe skuadra blu ka 265 pik. Hane i përsesan din, alerat. Yeah. Tani! Kini i dhalë kosi. Dgjo. Po, Devis. Hete visfolë ti amat, keqe vaj. Ha. E kësa këndoba dhe u argëtuat mirë, na dhro dhe në dica pikë. Jo. Apo jo? Jo. Tani! Dua të bëj një ndryshim. Ajo është. Dua të luajmë tani, kështu si qemi, me sfidën e Devisit. Që të lutem, a mund të kemi të rënda filat, karaj filat në fakt. Devis do t'jap mundësin të fitosh shumë pik. Po. Fitova, unë këndova. Do shkoj deri te barreza me karaj filat. Ajo ishte për të ngnaqur neve. Ajo nuk ishte sfidë. Tani. O Luana, tregoja të vërtetën, që do shkoj deri te barrezat me karaj filat apo jo? Jo. Devisi më tha që ka marr pak malli për atë kohën e buzukit. Oh. Që ne do e rikthejmë. Buzuki. Ashtu ë? Po. Po si? Çfarë ndodhi? Ja, të them unë. Ndërkohë që produksioni bën gati skenën. Ndërtane. Devis, do duhet të gjesh dhe të mbledhësh të gjithë karajfilat që janë të vendosur në për skenë me sy mbyllur. Me sy mbyllur? Po. Për çdo trëndafil ke 5 pik. Po mund të bijem? Janë 100 trëndafil a më burr, sa pik doni? 500 pik më burr. Si falë edhe. E di me qa këngë? Ej, më mirë një mjë dhe ndaj më nuk di greqisht edhe ti se fe. Tani, kapitenët do mdimoj në shpërndarjen e tërdafilave shpejt. Ti e në mes të skenës të të mbyllim syt shpejt. Lori. Edhe ja u zjedh. Jo, lej, ato. Lori, majtë as gjatë. Lori, lej. Lej, le të ngatrosh pak në përskenë. Ngatrosh, do të bjerë. Le të bjerë pak dhe vizin e përskenë. Nuk që fokusoj pak ujke karaj filas. E, qoj cak e opinioni, bjendi fefziu. Qoj ti marrë tje. Të rota, në publik. Rota fush, në publik e të kukës magjik. Ja, tani të vendose se do jetë aty diku. Ato e fshenë, ato e morin, dhe fshenë. E, qoj cak e opinioni, bjendi fefziu. Shpejt, ju lutem, Flores, më ndihmoni shpërndajmë të rëndafilat. Je pra, të po thash, shko qoj cak e bledi fefziu, qkoj t'i gjeja t'je, po i gjeti. Më jep një të rëndafil mua, Elisa. Në se du t'i gjej këtu. Ta një ali dhe syti që pa vëndë dhe dhejnë. Bëllim syt. Kapiteni kundër shtar ka mundësin t'arrutulloj disa herë. Nuk këpud më rëndë. Disa herë që ti meren me në Devisit. Devis? Po. Qa bëmë për të betë, ishem punë të? Rëtëllojnë që. E, dhja të kanë nga rëtëlloj me gjisht? Unë të rëtëlloj me duhar, ba. E, jatë se një që. Nuk u lodhe? Ja, nuk u lodhe. Se jo morën mëndë. Hajde, Devis. Kaqë. Tanje, di ku të ikës? Devis, ti do më gjosh vetë mua. E, drejta si jetë në skenë. Ti do më gjosh vetë më sërin tim. Unë do të gjë ty. Do të orientoj unë. Më oriento. Mos të vizinje, e? Ke 60 sekonda, ja nisim tani. Jepi Devis, gjej. Ecë. Ul, e shkele, kap. Ecë, ja përpara, ulu, e kap, e shkele, kap. Bravo. Në klasën tënde, ecë, hop, shkele, kap. Po mos të rrim brapa ti. Edhe një, kujdes. Indjetër, futi indjetër. Hop, palë. Gjatë. 60 sekonda. Sa ka kanë të dushit, emisioni tjetër, andej, shkoj merri atje. Lori, 30 sekonda. Majtës, shumë gjeni Vasili, një emisioni tjetër. Majtës, ku? Loro, më thuaj. Majtës. Lori, 25. Futin indjetër. Edhe pak indjetër. Prej komplet majtës, nëshi. Prej komplet majtës. Ec, drejt. Edhe pak. Shkele. Kape. Ec, prap, tre, si qishe. 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sa kam tu? Tre. Mos kishe në një vrim të ajo. O të kishte vrim të me të erë, pa isë. Mos ishi tre ju të një. Shtat karafila. Shtat karafila. Shtat e 35. 35 pik skuadra e kuqe. Ju të dy jeni me qef tuaj, apo? Ja, u barazuam. Ju qëfar për qeshtë dhe? Nuk të përplase, i thash po të kishte brim, do me sanë të kë kjo. Të ke vishi. A, do përplasej. U përplasë, që që nuk ka parë. Që nuk ka parë, rëvinata të shmonë, që nuk ka parë. Sa e mirë. Luana, më fale si vështirë se kjo. Më fale si makinua me gjëse, më fale. Qalë kërkom të visit. Unë do të falë kjo, ja. Ja, meri kjo. Diçka dëmë. Bra. Tani, nesë të qore jemi keva rezat e vlaj për karafila të në zotë i madhë, rezi. Mira, jemi të lumë tërtani se jemi barazuar, kam përshtypjen. Jemi mirë, jemi mirë. A jemi barazuar apo jo? Sa ishi 230 ju? Më vjen keq, ju a kanë kaluar. 265 e 270. Tani kjo puna e pikve nuk do mbaroj kur. Unë them të rrim pak që tani. Të mbajmë fokusin... Po së po përëmi i barazëve të jemi lumëtur, se lullet i morëm. 5 pike, Rovina, e di si është tani mua beti, që sfida e stresit i kam britur momente, aty ka shumë mund si për të marrë shumë pik. Në regu. Sepse është sfida e paintball, aty të qëllot në arë, aty të qëllot në arë, aty ka shumë emra, shumë konkurent, shumë polemika, dhe shumë pik, pa të shim. Stres, jemi gati. Si të duket kjo sfida? Pritë sa da vendosim në skenë, më thuaj pak, ku njësit direkt, më zi po pretë. Si më duhet sfida? Po, ndihesh mirë, je përgatitur. Them drejten, unë jam momenti për përgatitur me moment. Nuk është se kam mendu si që atë... E kam djek emisionin të në gjithmonë, është emisionit e mi të preferum. Falim dhe i qumë, meriton 10 pik. Bravo, Arkimedi! On the top. Po, dhe... Ti e më rëkullushme si gjithmonë. Falim dhe i qumë, 20 pik. Bëj shaka, bëj shaka, bëj shaka, nuk po ja pik vërtet. Shaka e gjithë me vërtetës dhe djetë. Dhe një elegancë që se ka askush. 30 pik! Okej, stres, kam përshymen se ka që pik sa do doja unë të të falja, do i marrë shtëpejnë të botë që nuk po të falja asë një pik, falendeshëm për komplimentet. Stres, shkojmë të dhe më pozicionojme, Flor, me mua sepse do e prezentosh. E jo! Tek shë njëstra do duhet pozicionojsh. Isemi me armën. Shpejt e shpejt. Prezentojmë emrat dhe jemi gati të shojmë këtë përbalje. Atëre, përgjigjit e tua sot janë Don Fenom, Ledri Vula, Kesi, Elifara, Soni Malaj, Rina, Mozik, Flor Mumajesi, Enca, Morena Taraku, Fjolla Morina dhe Noizi. Këto janë përgjigjit e tua. Pyetjet janë këto që të bëjmë tani. Një. Por, pare së ta fillosht, ta dini ju dhe gjithë, që unë shdo gjithë madhe e bëjë shumë të vogë, që vazhdojmë lojen. Po, edhe është i lojen. Po, është i lojen. Edhe është i lojen. Po. Ty dhe parë, cili për këtyre personajëve të njohur është shumë zhurmë për asë gjë? Dhe përgjigja është? Ja, ja. Jepi, përgjigjin, po. Oke, kurse plumat vlasë e kemi me numër. Se do fillojmë, pas të nga fundë e jemi... Pyetja dytë, pyetja dytë. Cilin prej këtyre ja vlen të dëgjosh në çdo kohë? Me nga njitë. Wow. Lorë mu majesi. Me cilin për këtyre nuk do bashkëpunoje, ose nuk do bashkëpunoje kur? Ja, ta që marru. Merinën. Merinën. Ta ndrë karikatorin. Mbushe që, mbushe jo. Flap, flap. Më ujë fushë e vlaj, se e kështë kemë. Mbushe vetëm të ndrë karikatorin. Jebi Thompson, jebi Thompson, jebi Thompson.
Ta shi të gjyte këtë tek, premtaj. Pyetja e katërt. Cilin për këtyre ti do t'i dëshiroje më shumë sukses, sepse nuk ka e sa meriton? Kozma Dushin e ke mbrapa. Êshtë mbrapa. Sonë. Ishte personi Malaj, pyetja 6, cilin për tyre nuk e ke edhe aq qejf. Po hajt mo, i bën edhe ndonjë like në Instagram. Po hajt mo. Po nuk i bën like, thuj hajt mo. Po hajt mo. Mirë, i bëjmë like, okej. Enca! Nëse do t'jepe mundësia që njërit për këtyre personajëve që janë këtu, ti ndroje profesionin. Ja caktoje ti profesionin. Qëfar ollë profesionin do i jepje? Do më thë kur? Gjolla Morinës, edhe profesionin të jepje? Po, qëta profesionin? Jo, Fjollën e kemi shojqe, e kemi kolegën dërmë. Dhe shëta thënë që në qofë se do kitë, ti pyte më abone, në qofë se do kishtë të mundë, sigur të azemë. Ma pra të azemë, për të azemë. Se edhe qumëshin e azemë që bëtë kosë, nuk e se. Oke, pyte e tëtë, me cilën nga vajzat mund të kishe pasu një histori dashurie, nëse nuk do t'ishte në... Si te? Është për stresin pyetja, vazhdo. Me cilën nga vajza do të mund të kishe pasur një histori dashurie nëse nuk do të ishte në menopauzë? Nëse nuk do të ishte stresin në menopauzë. Sa është duke deklaruar? Andropauzë. Bëjt fjallë për Casey-n. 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 Pyetja 10. Cili për këtyre është një kopiu si keqë hip-hopit në botë? Në botë? Do më thë që kopion nga bota, përse kopion mirë. Valaj më vje me afu gjithve me dorën zemër. Gjithve, gajnë, gjithve. Në ratë, jo e qapë, jo e qapë. Një lumë të eman t'i tanku në mërën i të ushtri se i mbaroj dhe këto. Me cilin për tyre do t'kishe një bashkëpunim, ndoshta të ardhshëm. Po ti i vrave t'gjithë, t'ashtë që dhe? T'ashtë, për deri sa i gjujta njeri jo që mu më ka hapë qelsin tim, flori mu ma ezri i bje që i gjujt gjithë, dhe i futa gjithë, sepse gjithë mu them edhe përfshidhe vetën që ne deri diku, marim dhe e këthejmë në mënyrën tonë, kështu që duhet i gjuja gjithëve. Një bravo. Mështë të pytja për me këtë dhe bashkëpunim. Me cilin për këtyre do bëjnë një bashkëpunim? Tarë shumë do shta, që me ndonë që mund të bëjnë bashkëpunim. Dhe? Me ndonë fenomen. Me cilin për këtyre, pyetja e para fundit, kujdes, me cilin për këtyre nuk do të pije qoftë edhe një kafe mës kolegësh? Kolegë si e mirë, mirë. Kafe, ja, ja. Mirë, që ke po mirë? Për desa si bje, mos pi kafe, asë nuk mbje që të afrojme të ajo kafe. Së më jam shumë endigmatik, nuk të para ligë. Ta e në gjithë kolegë, po me kë për këtyre nuk do pije kafe, më shumë. Nuk do pije shafare. O, po fare, fare. Fare, fare. Po mirë, me ne ishë veshë. Me thonë drejten, me gjithë ta që shëtu e kena pika i kafe i rënjetë. Që zdo mbitën me pi kafe, me da thonë troq, po shumë troq. Rina. Rina. Dhe pyte e fundit, kujdes vëmëndje, cilin për këtyre personajëve këtu e ketë tatuaj në zemër? Casey. Bravo, bravo. Oke, kjo ishte paintball me stresin dhe mjafton. Mjafton se për në pis. Stres, po të zgjenot, lutem. Tatuajën në zemër të amore. Gjoj kom si e, hajra. Dan, kërën të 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 ekspresa që më qëllove.
provojmë, po e provojmë. Okej, do ankojmë te Teta Shpresa dhe te Maria që mgjuajte me armë. Po më gjuajta me ajër. Jemi shok fëmijërie, kështu që Teta Shpresa është mami stresit, haj, dhe Teta Maria është mami im, haj. Përshëndetje, kam të dyja mami ty. Okej. Mirë, do luajmë tani me pantomima. Okay. Çfarë do? Dy nga skuadra juaj do duhet t'ia tregojnë dy personave të tjerë që mbeten me pantomima se për cilën fjalë bëhet fjalë në monitor. Do e shihni, do e lexoni dhe duhet të pantomimoni. Okay. Mos gaboni ta thoni me me gojë, vetëm me veprime trupi, okay? Duhet t'ia shpjegoni personave tuaj të skuadrës dhe duhet të më tregoni për cilën bë këngë. Se bëhet fjalë. Për cilën bëm këtë fjalë? Për cilën fjalë bëhet fjalë? Nga lami një xhambo. Nga një nga lami Luana, një xhambo. Nga lami një xhambo, mos harro. Okej. Okay. Kaq të thjesht është. Vendosemi në mes të skenës si fillim. Samantha, Ona, ju lutem vendoseni këtu dyshe dyshe. Ju do jeni të vendosur këtu. Luani, unë kisha bënë ndryshëm se s'jam shumë i mirë në këtë gjë. Si je shumë i mirë në pantomima? Jo. Preferon të ndryshosh? Mami jam si gjetje. Shumë mirë, atëherë ti vendosesh për ballë Samantha, Samantha këtu të lutem bashkë me Davisin. Okej. Okay. Asu se jam më mirë tek gjë. Okej. Ona, ti për ballë? Tani. Atë, okej. Kapiteni? Okej. Vendosuni ngjit me njëri tjetrin. Okay. A jemi gati? Po. Ja ta shohim pra, ta shohim çfarë do të kalojë. Mos harroni kemi 60 sekonda akoma. Iku? Kush gjen më shumë fjalë për 60 sekonda nga skuadrat ka fituar pik. Ja nisim. Fillojmë. Femër. Femër e lastuar, zog, është zog? Onat? Pelikan. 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 Tjetër, a mirë jeni? Pat, ros. Po kërcej. Shota. Valle, këng. Li, li. Valle, a shota. E, Luana. Tjetër. Po falni. Aty rik, aty ku ishe? Aty balet. Aty ku ishe? Balet i mjelma, mjelma, mjelma. Jo, jo. Jo, shua. Mjelma, okay. Te mjelma jemi, po? Jo baletin mjelma, po? Jo balet aty, apre, jemi këtu, jemi këtu, ishim këtu, ishim këtu. E me të polme, jo. Me mjelma. Liqeni mjelma. Po pra, jo baleti, po liqeni. I qi, aty të sekunda, aty të sekunda. Jo, jo. Jo, nuk e thashë, nuk e thashë. Nuk e thashë, nuk duke t'jarë. Jo, jo, kam kamerën këtu za manda, mos më bëjt atë, ta që pakoj me paramandot e tua, ka që bëtë tëmë. Ja nisim, fjala e dytë. Fjala e dytë, fjala e dytë. Okej. Marrë një sekondë. Kjo zero, okej, para. Jo, jo. Marrë një. Okej. Jepi Samant. No. Piktor, piktur. Modele. Mhm. Lakurish nuk do. No, no, no. Fotomi. Gjeta apo jo? Okej, sa të dyja edhe kurën, po. Piktur nuk do, piktur nuk do. Piktur nuk do. Çfarë tat? Lëre nisë kemi rrotë në fund fare. Femër nudo, pikur nudo, femër nudo, pikur nudo. E gjeti. Sa pik për fare ka ku gjë quhet. Sa pra? Sa më? Okej. Sa akoma? Okej. E bëj un. Tani. Vetëm sa më. Rrug, auto, modele, pasarel. Yes, po. Pasarel, filo, filo. Jo, jo, jo. E gjeti, pasarel mode. Filat mode pra, jeni ta gjeta një. Or filat. Sinonimi, sinonimi pa pasarel, filat mode, sinonimi pasarela. Po dy, sinonimi ishte, sinonimi. E gjetët, e gjetët, ecim me ty. Hajde, hajde, bëni çik të bëni, bëni çik të bëni. Hajde, bëni çik bëni. Si u ti do bësh të vogël unë të madh. Okej. Vetë vogël. Unë jam i vogël, okej. Vetë vogël. Sa i buni vogël ikën me vrap, hajde. Tomi Gjerri. Bravo. E di pse? E kuptuat nga fjalët, se unë jam i vogël ti e i madh. Unë kam qenë fillore, unë kam qenë më i gjatë. Po bra, po. Ta morri me Gjerra. Po ti buni Tomi Gjerri. Po, po. Ta morri me Gjerra. Po më falë, si me ndonë se i gjeti. Shiko, për në njësi, ti rrisë ti e të i favorizu shumë, mas më falë farë. Por Rovena, ku me ndonë se është tibja? E pa me të cepsurit florit, tak? Jo, jo, thashtë që, jo, jo, po, jo, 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 kur kam qeni vogën, kemi pasi shok vogën qas, dhe aton të zysha, qoni bëri Tomi Gjerri. Dhe sa thak të po bëjt vogën, hajte Flori, hajte s'ka pasur shkyshin, a ka thënë në bëjt Tomi Gjerri, më hëndës me të kukur. Oke, një sekund. Gjala tjetër. Demi, Toreadori. Jo, jo, hajte, ku hajte. Publiku asë të... Ama, e, pa e dim që e sef, ma. Prit. Tësi, a ti ules? Po pra unë ule. Edhe unë prit, një sekundë. Kalla di branqës. Jepi Samanda. E, o Luana. Pra një ato për tasin me ma dhe kalla di branqës. Quet. A, mirë, më falj. Më falj. Delet e kila fa. Enci me tjetra. Kamë. Tjetra, cila është tjetra. Delet e të thonë. Lilla, do të parë për shumë me një të kompas.
Miz. Pazë. Tjetër. Blet. Bravo. Blet. Koshere. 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 Eci me tjetërën. Hajde. Tjetër, dada shumë. Sa pasëm. Okej. O. Po jale, po jale. Spoko, sparkat. Bravo. Nuk ti të bëj. Sparkat. E gjithë? Yes. Ajo, tjetër qarka. A kemi ma. Po, quat. Quat, quat. Tjetër qarka. Okej. Piercing. Piercing lap, në gjuhë. Aha. Bravo, Samantha. Tjetër jes gjuhë. Që të regove piercing, pasaj në gjuhë. Bravo. E ke konkurent fort, ke konkurent fort. Mos jam të kopju. Jo, jo. Po, shpjegojnë mirë. Ja. Depilim. Po. Edhe një fjallë. Depilim gjithë trupit. Yes. Po. Sinonim, sinonim. Sinonim. Të e pash, e themë. Mos flit t'i fletona. E pa, shalon e ka. E pe dhe ti. Po, po, e pa. Oke, e ndrojmë nëse kemi për fjallë për skuadrën. Nuk kam ma. Mirë, kene vituar shumë pik. Rata skuadrës të urojnë. I gjenëse me të shmëndës. Dë shumë se si do e luani ju. E janë i në mesë skejtës, dajemi. Të gjithë. Të gjithë. Atër, kush do pantomimoj nga ju? Ashtë miluar në avash. Stresi. Pantomimon, nga ju? Pantomimon ju, në stresin. Lovena, të tjerët e gjenë me rezin. Shisa janë 6 veta ekip. O funcionën, a pantomimon dhe ti? Sa gjuna, shtë dhe nga shtë tjerët e ti? Pa, me dhe ati. A jemi gati? Gati. Keni dhe ju 60 sekonda, që nuk të qua normalisht. E, tregoni në danisë, së problem. Gati, tregoni, tregoni. Djep, beb. Joj, Gullbi, shiko, mikroskop. O, marinar, marinar. Marinar, po. Unel, vrim, shikon më tanë. Gjene kolon, gjene kolon. Bravo, bravo. E, e, e. Unë të i bërë, të i shka. Unë të i bërë, të i shka. Etin. Etin. Kaj, kalati bronze. Kalori. Bravo. Kalori. Bletë, Miza, koshere. Oje. Oje, njëta pjallë. Koshere, bletë. Bravo. Ja, tua, ja, tua. Jo, jo. Jo, me, jo, jo, me, jo. Asi tjallë. Por, rita, që juve ju afanë. Amaj, ne e ka një, o devis. O devis. O devis. Quet, quet, dhe i cim. Kusho. Përpër se 20 sekundët të. Quet. Saltro. O, prit, si... Si quet kjo veprimi? Prit, kokolop, kokolop... Kolotumba! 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 Bravo! Lona, pandomino! Lona, ja. Na, na, jo këtë gjithë. Bravo! Lovena! Në tonë, breakfast, rrasë. Bravo! Jo me zë! Ai ka panetur, ju me me gjithë panetur. Eci me tjetërën. Leonor, stres, në mori pak Lovenën. Hajde, hajde, hajde. Kusë një mojtë do. Hajde. Pasarel, mojtë. E shtrecen. Striptizë. Shive kur të gjë i shtrecen. Bravo! Striptizë. Bravo! E pa, e pa, e pa. Familia ta. Silenci tu. Tu ju duat ashtu. Tu ju duat ashtu. Vërdima, tu të duat. Bravo, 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 alal, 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 bravo. E gjithë. Kërë përë e papar. Dija. Sanduic. O dok, o dok. Bravo. Nona ka nështë rritë. Hajde. O, Pisha. Flori, merë frimo, Flori. Merë frimo, merë frimo. Një. Ti e njësh, dashuria. Një përgjavim, një puzë në puzë. Një dashuri. Adami dhe Eva, mund. Bravo! Pasaj një jam. Të
Bravo, sa i mirë jam, vato se gjithë le i gjotë. Ja, ky është problem, ky është problem, da shumë. Baset bol, jo. Ky është problem, ky është problem. Puset, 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 jo. Puset, grob. Grob. Paka shumë, a ty jeni? Analizim shumë, pell me ujë. Pell me ujë. Pell me ujë, bravo. Bravo, bravo. Bravo. E gjithë janë. E disi janë, janë qëtë. Të më një, të më një. Të më një. Baroj, baroj, baroj. Më falni skuadra blu. Pyetja e fundit, stresi ishte, domethënë, Flori urime për fitoren. Ja, ja. Dhe ata me zë pelon me ujë. Jo, jo. Ke kamera, ke kamera. Urime për fitoren. Domethënë me atë çfarë ka bërë Rovena në sken, un mendoj që pikët janë më së të merituara. Vjen Kenza. Ti e pesh çfarë bëri Rovena? Jo, për Rovenën, respekte. Je personazh publik më sportiv deri tash që treguar më sportiv deri tash. Bravo Rovi. Bravo. Por Rovena. Na, Rovena. Rovena. Na tan. Na tan. Hidhe për deputet, Lali, se... Hidhe për deputet. Por nuk ishte gjë më të bukur, se sa ke pjesa fundi që ishe pelt me uj, dy veta e hutonin këto grupin dhe stresi shkunde, pelt me uj. Pelt me uj. Edhe Rezi, e gjitha, jam nona. Luana, Luana, du t'i esh më subjektive. Devis, take it and hold it. Tu. A, është do. Dijo, e pan të dy, jemi të shpimtar. Tani edhe ju bët pak hile, Devis. Edhe juve e u fan gratë, këtë publiku pa vërë. Shpërdima, si mund i t'u ashtë bletë? Bletë, si mund i t'u ashtë? Një sekundë, nuk e kam shpërdima, më shpërdima e kam një Portugalia, këtë jemë dhe Luana, e më rizë. Oke, edhe rizë. Atere me të gjombe me më nëndje, se përshem. Bletë, atere, se le parakalu që dhe kompesë të thalasën e figjën e kohë. Ka të levenosh? Kemi një gjë shumë të bukur, është ti se din se nga ona dhe Samantha, që e kam shumë qef që sonte dhe e këndoni ekstruzivis për shumë kushluan, dhe mbyllim këshu këtë pjesë të tretë, a jemi gati për një super performance për gjithë fansat tua. A marim pik fënda jo? Nuk meni pik, kjo është për qef, Samantha, ona dhe. Meni klikime, klikime. Shkëputemi në këtë pjesë të tretë për të rëfjerë të pjesa e fundit. Nuk vim me ndaj ose haje këtër, vim me dë digjemi, pas pak. Po
shans Idiot, tribut, tribut, idiot Kom për shans, qili sajo dhe tribut Arsye jo në ka për me më thirë mu idiot Ljarga saj, për gjithë si nuk e maj Tjera dhe ti bajo në dise Okej okay. Jena shok, benefit, njona në kok, njona fit Cilja trok, bën ma gips, ajo në tok On e prince, on e në tok, ti bën stila Dorën fo, bojna filma, hajde këto të on e ti pedin Ko shra për gjindjak, nuk i di helan ka të zeza A mi marrë tanga të pembe A me nejt gat femnë, së tema më ngaj sa i tjetër femne Futja thashe femeve, së jam i këty në sveneve është tjeta jeme edhe Me di se Sot po du, ti po du është me kom në u janë pozicionuar përball njëri tjetrit sepse për herë të parë ndaj ose haje vjen ndryshe. Nuk titullohet ndaj ose haje, nuk kemi torta më, kemi gjëra djegse, ndaje ose digjo. Çfarë ndodh? Të ftuarit tan do i bëjnë pyetje njëri tjetrit. Nuk do funksionojë si gjithmonë. Në rast se një nga skuadra e kuqe kundërshton të përgjigjet, duhet e gjithë skuadra të sakrifikojë dhe të ha bashkë me të ushimin djegës. Në rast të kundër duhet përgjigjet dhe të fitojë 10 pikë për skuadrën. Oh, të keqë. Okej? Okay? Rovena je vetëm të kjo loja, se pyetit nuk t'i bënim do të treshe. Nuk mund t'i hamë shepët treshe. Ashtu, pak treshe do janë, se do janë bashkë me skuadrën tënde. Jemi gati për ndaj ose digje, do të digjemi, Davis, onat? Një për gjithë, gjithë për një, po. Apo do përgjigjemi? Shumë për the, po. Ta shqeqoj. Tani, Rovena, do janë i zështi e para. Si fillim do përcaktosh ushimin, pasi ti kenë prezentuar dhe tërguar për publikun kapitenët. Atë. Për devizin dhe pasaj do lezosh pyetjen. Prezantojmë ushimet. Dorë këto letrat. Mbajni dorë letrat. Atëherë, sot kemi spec djegës me tabasko. Po. Raki me spec djegës. Sushi pikant me spec djegës. Unë do them dy, koktejl pikant që është vetëm koktejl dhe qep kitaristin tre cop. Kitaristin. Qep tre cop. Edhe krapule pikant. Krapule pikant. O, zotin ma. O, hajni, qepën o ndajni. Keni dhe salca pikante. Zgjidh ushimin që do i bësh. Po, zgjidh ushimin që do japësh për dënim, nëse nuk përgjigjen. Nëse nuk përgjigjen. Mirë. Për dënim për devisin, ë? Ta mbush ti, ta mbush ti, ë? Jo, jo, po s'ke për të përgjigjur. Hajde, hajde. Të shpëtova. Hajde. Rovez direkt. Davis, thuhet që je martuar në Shetsi. A është e vërtet? Nëse jo, kur do ndodhi se plasëm? Thon këta. Të shiko kush luan. Thuaj ose digjuni. Po mirë, unë them kështu, da një sekund, martesa, unë kam ato parimet e mija, që martesa nuk është unazë, martesa është martesë në shpirtë, kështu që unë jam martuar. Bravo. Bravo, bravo. Ma e vigetori, e o të. E shkëtë me sukses. Po normal. E kërë me sukses, Davis, ja? Po, po. Ok, Davis, zhjë dëshimin, për Rovenën, dhe drito pyetjen. Davis. Me qërë dojë që rrasë që Rovena? Kjo, Rovena sa e rritu, sa e rritu pa të parë në qepën, kështu që u entuziasmua shumë dhe po e le qepën. Po, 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 e të mërë. Kështu që Rovena do haqë semp, semp, ma e stëpë sepa. A e parë është një diqe, e dyta dy diqe, të është në tre diqe. Jo, a i tha qepa kitaristi është tu. Rovena. Tre.
Rovena, shqiptarët desin për pak tash e them. Po. Flitet se je single momentalisht, është e vërtet apo jo? Thuaj ose do digjesh? Unë single jam. Shpëtoj. Shpëtoj, bravo. Bravo. Sa të lehtë ta kopyti për blutë. Sa të mirë që ma kështë e bërë. Atere, vazhdojmë, zgjidh ushqimin. Leonora. Leonora. Pronat. Pronat. Pronatin spec djeks me tabasko. Që unë e shërbej. Pash, letaj e me. Hajde, onat. Ske shumë tre copë janë. Cili është reperi mëj mirë shqiptar, përveç teje, Getit dhe Majkut, thuaje emrin ose haje specin? Thuaje, shoku. Thuaje, se është problema e. Haje, morë specin. Thuaje, vlasë, në duhem pikë. Jo, se ka tre me vete, me tre me vete. MC Kresha. MC Kresha, nice. Bravo. Kami caktoj, Leonore, që do që rasësh? Nuk do haj njëri? Let, që unë përshkoj me let. Janë aq pikante gjëra sa që po përgjigjen gjithë. Si do shihim pozitiv. Raki. Leonora sa vjet je? 36, po nuk e ha. Po nuk do më mirë keni. Pyetje more. A shkojnë me pyetjen? Jep. Bash po duam vërtetuar janë. Po valla. Leonora, na thuaj tre gjëra të sikletshme që nuk i kishe imagjinuar përpara se të bëhesh nën ose dijoni. Tre gjëra të sikletshme. Para se më vë. Okej, ajo është. Që, që, që? Që, mërë, që? Pampirësat. Po. Të qarat në adëm. A mund të ndimojë pa gjumësia? Gjumin me ma pa gjumësia, unë e shumë kap që me flejtë. Edhe treta është... E, ndo njerë ato të vjellurat, kështu, ka ftyra, ka dora. I tha, shpëtoj, i tha. Shpëtuam. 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 Stresion. Stresion. Samanda në kënë bërë. Ushqimin. Si ushqim? Ushqimin, si që një? Me qërë dhe qërë asë, Samanda? Me qërë dhe qërë asë. Një kogër qepë. Jo, dhe gjej vetë. E, më koktejl pikant, faj. E ka gati, më të gjohë mua, se shumë i forte. Do të apit gjithë. Sushi. Sushi. Sushi, pikant me wasabi. Mos i një që të hanë, Samanda. Me wasabi dhe me tabasco. Ke pasu shumë bashkunime në karierën të ndë. Në të regarë tisi me të cilin ke patur bashkëmunin më me pak të sukseshëm. Thuja e emri nëse, gjithë. Da është. Ua, që kjo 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 kjo. Në kam patë sukseshme zakonisht. Nuk ka si gjithë, tha më pak i sukseshëm. Më pak i sukseshëm. Në më thot që jo i sukseshëm. Po pra, pak më pak. Ato mund t'jam. Se edhe unë me rezin kemi shumë numra bashkë. Po ka që? Ka dhe numra që janë të pas sukseshëm, se janë shumë sa tjerët. Do të them, do të them. Para shumë vite, jo, jo, prit. Se po e thot. Para shumë vite shkam pasur një bashkëpunim, ka qenë një këngë që quaj shumë happy, edhe jo nuk rezultoj e sukseshme, rethana, qërrat. Bravo. Me kë, po me kë, të mënda. Jo, me të do qëra të stresi sa mënda. Na duhet emri. Emri, si quaj emri i artistit? Po, du të afush, jo, nuk e tha. Po, e përshëndes, Roy. Roy. Me të do qëra të sa mënda? Në qas kjo? Rakipës për Djegës. Me Tobasco, me Djegës. Rakipë? Rakipë është preferuar. Ti vetëm përgjesht, një rakipë. Rakipë, rakipë, rakipë. Rakipë, rakipë, rakipë. Rakipë, rakipë, rakipë. Dhe mund të fitojmë. Pyetë, rakipë. Sonte na duhet përgjigje e sinqertë. Na trego për ndarjen, menopauzën dhe faktin... Dhe faktin që je ende i martuar me Kesin. Si shëndron e vërteta. Na e thua një herë mirë, ose digjonit. Ajde stres, kje shansin. Ajde stres, fjetra kje. Dy fjallë për mblidhe streso, që mos të zjatë është farë. Dy fjallë, vaj. Kputja me. Ma përsëritja dhe jërë. Oke, sonte na duhet përgjigje e sinqert. Na trego për ndarje, menopauzën dhe faktin që je ende... Andropauzën, në fakt duhet jetë. E të s'ka andropauzën. Oke, po sigurisht nuk ka. Dhe faktin që je ende i martuar me Kesin. Si që ndronë e vërteta, na e thua një herë mirë, ose pje rakine. Asë keni për ta morë vesh vërtetën. Robina dhe Leonora, po e shtu! Leonor? A, gjizuar, gjizuar. Gjizuar, edhe. Duhet për gjithë grupin. A, gjizuar. Gjizuar, një grupin. Një për të gjithë për një. A, va. Ja, për të tërë për një. A, gjizuar. Ka putin dhe një këtë qumë është në mbrava, dhe. Të gjithën, të gjithën. A, gjithën, a, gjithën. Leonora!
Jena ne para, s'po qarë. Absolutisht. Ne jemi 60 pik para. Jo. Ishte 5 pik. Dëgjoni pikët. Ja dëgjoj. 350 me 390. Nga qeli! Në regull. Dhe të ullaj tjegur rrja të atje. Me në skenës, pra, në përmjet lojës kanë fituar skuadra blu. Tani nga skuadra e kuqe... Ne kemi vetëm një vajzë, që do e japim Samantës mundësin që të na shpëtoj gjithë si skuadrë. E nisi me 50 pikë fillim, shpresoj të mbyllim me 300 plus. Po, Samanta të rëgoj që ka fatë në lojës. Po. Kurse për mua... Rezi për ty? Kurse për mua, Gerrota, me qënë se ka qënë të paktën për mua, edhe për Florin, ishte një nga më të paparat me energjin më të papar, Rovena Rovena. Rovena. Rovena dhe Samanta, ju shëshërën kapitenët të Kërota. Hajde. Hajde, Rovena. Shpejt e shpejt. Tani do rëdullosh rotën. Duke qenë se skuadra blu është më shumë pik, i takon Rovenës. Rovena jemi. Do rëdulloj e para. Kështë Rovena, a je gati? Do të bëjmë më shumë se i rëdullim. Jepi shumë se i rëdullim. Jepi! Se mos e të busë fare. Jo, a është shumë shpejt, ja. Sa është? Më shumë se i rëdullim. Të pak të një rëdullim duhet të bërë. Bra! 300 pik, Nuk është në mes, sepse në mes. Se ka dhe më keqë më besorëve. Samanta Landero. Kapë dhe në. Po. Jepi fort. 5 sekund. Dhe kre unë Samanta të kapë dhe në. Po jo, po nuk dhe e sa. Dhe visë hapë dhe visë. 1 sekund. Jepi. Nga cero, jepi. E. Minus. Fart pika. Minus abra canabra! Pitua! Pozicionojme në mes të skenës. Devis për vjen kejt. Jo, për kujmë nga jurë në mes, ishte minus 50. Në kujmë nga jurë në mes. Në kujmë nga jurë në mes. Në kujmë nga jurë në mes. Unë t'i një qatë
love story, po du me po me mo. Noi her duhet me thon jo. Shtire kesis me mu. Unë tim një qatu. E di që mali të marë. Po, po, po. Po se janë qa me bu. Ju, ju, ju. Sa her ti ga bon. Maje, vetën baje. Hey, boje ti nëj her. Nëse ki nëj vler. Po e ti për vetën, jo, jo për mu. Për mu duko problem, ti ik një tjetë të vjen. Se më nuk ja vlen, mere më men. Sa ne pa gjumi kom lom për ty. Dhe pse kom qa me bo, kom, kom qa me bo. Kom qa me dhon, kom, kom qa me dhon. Ti qa ki me bo, ti, ti qa ki me bo. A, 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 a. Love stories, po du me po më bo. Noj herë duhet me thonë jo. Shtire kesis me mu. Unë e tim një qatu. Love stories, po du me po më bo. Noj herë duhet me thonë jo. Shtire kesis me mu. Unë e tim një qatu. Gjami një Lambo, dhe këto një superstar. Nga gjami një Lambo, nga na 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 na. Nga gjami një Lambo, ti bon shë, nuk po mje. Nga gjami një Lambo. Jeta shumë është kur që ata jomi shpejt. Se që aty ku t'hindu mi marrë kejt. E sa për t'zit, i lanë t'u flet. 63 AMG, ata veqëm shojnë strejt. Hala gjallo kjo banda. Asni herën amunal gjithë me mush qanda. Kush e ka lype ka gjithë kjo oma e randa. Bad boys for life, mos besonin propaganda. Unë e më ndryshoj, unë i njeti jom. S'ki qa me në ndeshtu im qapo don. Tu e qili tjetën jom tjetër vizion. Na ga që mani baby, sa po do. Got the money, baby. I got the money, baby. I got it, two shots in a plate. Got it, two shots in a plate. I got the money, baby. I got the money, baby. I got it, two shots in a plate. Got it, two shots in a plate.